Jemi gati për të sjellë recetat e ditës së sotme. Zonja Vjollca është këtu me ne për të na treguar plot recetat shishme si çdo ditë. Dhe të thjeshta shumë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, ju përshëndesim, mirë se erdhët në emisionin tonë. Sot do të përgatisim një filet të pulë me brokoli, ha? Super. Më pëlqejnë recetat praktike. Ti e di. Mund të them dietike, po... Praktike. Praktike dhe shumë shëndetshme. Po, praktike. Nga ato recetat që i bën kur mbasi je kthyer nga puna, je e lodhur, do të bësh një gjë të shijshme të shpejtë. Po, është vërtet. Tani bëjmë gati qepën? E nisim. Një qep mesatare. Ke mesatare të në kjo. E presim dhe e hedhim. Nuk bëjmë i pisë fare. Tek grirësja jon nga Vox Electronics. Bravo. E bëjmë grirjen perfekt me këtë pajisje, dhe të cilën ju mund të gjeni pa diskutim tek Vox Electronics Albania me një çmim fantastik, vetëm 3400 lek. Unë e marrë tani dhe vazhdoj me punën këtu. Një lukë gjallë. Dhe të më shaj kush të dojë. Kjo recetë bëhet kështu. Që më shkrin t'i mua. Jo, po do një uve. Jo, po zonja vjohu, po të kesh turp. Jo të kesh turp mua. Nuk më përqen fare. Gatimet shqiptare. Më shkruan të një shqiptare nga Amerika, por nuk kishte emër. Identifikoj duke thënë New York, Panama. Ti e jep dhe emër mbi emër. Të më thënë të emërit në YouTube flasim. Shqipët në shkruan të mirë. Turp. Turp, tha. Nuk do këthej më përgjigje, kam bërbe. Turp, tha. Një gotë vaj, tha. Kukush, këtë turp, qa turpi kam bërë, unë. Sku që u zverda me vetën ti, me zdia, qa të thoshe. Turp, marë. Guzhina shqiptare, thasë, më përqen fare se përdorë shumë yndyrë. Yndyra, kemi thënë, mos e cili ka shijet dhe preferencat e veta. Bëni u vla me ujë. Tani, në 800 gram miell që kisha unë, mesatarisht dje, 750. Pa. Të hedhësh 2 lukë vaj ulliri, nuk ka shanse që dëgatut. Atëherë do bësh bukë. Po, normalisht, sa jo të ndyrë në vetë. Dhe pale jo buka e për typ dotë, se do teknologi tjetër, do pjekje tjetër, si ajo pjekje që kemi në këtu. Kështu që nuk mund të thuash është turp, guzhina shqiptare ka qarë botën. Guzhina shqiptare është me shishmja. Kush i hua erdi në Shqipëri dhe nuk e përqevi guzhina shqiptare? Okej, nëse asaj si përqenjë gatimet e mija nuk ka fare problem. Tjetër gjë. Absolutisht jo. Janë preferencat e saj. Por guzhina shqiptare, absolutisht, ku më i zonjë thashë është turpi? Kam hedhur një gotë që bëm 200 ml, ka bronda gota 200 ml. Në 800 gram miell dhe në një tepsi që ti mund të apjestosh dhe dy copat, të ketë një racion, i bje. Pjestojnë një qikë. 200 ml për 12 veta që... 12. Mund të hashe dhe në drege dhe në darë, është kështë për jo. Po, po, po. Po 12 racione. Për 12 racione, pjestojnë një qikë sa dhe... dhe 16.6 mililitra. As një lukë gjele për racion. Kështu që, qëkoj të merit me në i tjetër, jo për mua. Ashtu, bravo. Pikat mbi i këtu. Tani këtu do të hedhim qepën, sa dhe për pak dhe shetera e dogja dhe gjalpin. Që më knashti mua. Shket ti tha që nëzehesh e bësh. Jo, nuk nëzehesh, nëzehesh më te për burguzhinë shqiptarë, se për mua, sigurisht. Tani këtu ne gatuajmë për shef, me shumë dashuri, është punë mbi të gjitha që bëhet me përkushtim, ashtu si që ju punoni në profesionin tuaj, edhe ne punojmë këtu, edhe e bëjmë vërtet me shumë pasion. Do ishte shumë bukur që të vlerësohet gjithmonë. Nuk ka, unë falenderoj të gjithë edhe ata që më kritikojnë. Pas taj më këthej përgjën, nuk e kam për ty, tha. Unë nuk po të shaj ty, tha. E kam e guzhinë shqiptare. E, po mos të ndiqne, se ne kryesisht guzhinë shqiptare bëjmë. Qo, ku dalim dhe në njerë ke kom qitë? Edhe kjo me thëndritën kjo jona na pëlqej ka shumë. Atere ka urdisim qepën. Shqipa? Dhe sa qepa të zbutet dhe këtu mos të ketë ujë. E ndimoj me dy kokra kripë qepën.
mori dhe pak atë ngjyrën e bukur që është gatuar. Tani mishin e kemi larë jo mbasi e kemi prerë, para se ta presim. E lajmë, e shprajmë çikat filetën, e thajmë mirë e më pas e presim në kubik, jo vegjël, po në kubik mesatar. Shtojmë fileton e pulës dhe vazhdojmë përsëri kaurdisjen së bashku pulën me qepën. Të shohim grafikën, zonja Vjollca? Po, deri sa mishi i pulës të filloj të zbardhet, do të thotë ndryshon ngjyrë. Bukur. Teksa do të presim thjesht pak sekonda sa të marë pak ngjyrë filetoja e pulës. Mund ta shohim grafikën shpejt e shpejt për të prezantuar më një herë teleshikuesit tan me produktet, me përbërësit, fileto pule me brokoli po përgatisim në këtë recetë të parë, ju duhet një brokoli rreth 400 gram, një qep mesatare, 350 gram fileto pule, 2 thelpinj hudhra, një gjethe dafin, 200 gram krem kosi, krip, piper i zi, gjysëm lugë kafe rigon dhe 30 gram parmigiano. Këta janë përbërësit për fileto pule me brokoli, recetën e parë për ditën e sotme, shumë të shijshme dhe të shpejtë me siguri, po edhe të shëndetshme me këto, me perimin që kemi me brokolin. Qepa filloi, ka filluar pak sa si kur të zverdhet, shumë pak. Nuk duhet japim ngjyrë, që të kemi kontrast, kemi dhe kremin e kosit që është i bardhë, dhe qepët na dalin me sifra të errta. Okej, jemi në rregull. Tani do të hedhim hudrat. Hedhim dhe një gjethe dafin. Dhe jam gëgja aromë të mirë. Nëse gjethja është e vogël, mund të vendosë një dy. E ullim pak tani temperaturën. Do të hedhim brokolit, lullet e brokolit. I bëjmë kështu të jenë gjitha njësoj. Ju e dini që brokoli gatuhet shpejt. Do të japim kohë të mishit që të marrë edhe një valë. Duhet lëmë me kaq. Gatuhet shpejt filetoja e pulës, nuk është si mishi i viçit që do pak kohë. Mendoj unë. Duket sikur bëhet më shpejt. Po, sigurisht. Po dhe në pami është shumë e bukur si gatim. Recetën e pare kemi nisur kështu me fileto pule dhe brokoli për ta shijuar të gjithë ju që po në ndishni nga shtëpia edhe nga ekrani mund të shihni se sa e mirë do të bëhet, po mund të gatuani edhe ju vetë sot, duke qënë se nuk do t'ju duhen shumë për bërës, dhe është një nga ato recetat shumë të mira për mes javën ku nxitojmë, jemi në vrullin e ditës. Tani, do të hedhim pak krip, se kam hedhur shumë fare pak ke qepa, po kujdesi kemi dhe një dy lukë parmigjan, mos ta bëjmë shumë të kripur, piper, të duhet më luga, jo? Ja. I heqim. E vendosim për 2 minuta, se tani fillojmë i numërojmë minutat që kemi brokolina. 2 minuta. Sa të marri pak avull brokoli, ndërko, ndimon edhe lakështira e ti të zbuti dhe mishin. Do të hedhim kremin e kosit, a i shmanti që ju kam thënu. Nuk është reklamë, sepse është në kremër. Pak fare rigon, do t'i lëmë që të zjej.
Dhe pastaj mund të hidhni një djath të fort që keni ju në shtëpi të grirë, po mund të hidhni dhe dy lupë parmigjan. Dhe parmigjani kur të shkri bashkë me kremin e kosit, do ta bëj kështu si kremoze, të shishme, çfarë të them. Shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë, po a do të shkonte ajo me ndonjë pene për shembull? Si shkon? Me çfarë shkon? Me këtë do ta preferoja unë. Me të gjitha ato llojet, edhe me ato integralet shkon shumë. Edhe me integralet ku i kam këtu. Ah, bravo. Super. Shkon shumë, se jep edhe kontrastin e ngjyrave. Zgjej një çik makaron integrale. Mhm. Sa, 80 gram për person është një vakt i plotë, po ju mund të zjeni dhe 50 gram të ahidni në fund, brokolit dhe mishin e pulës me kremin e kosit sipër, dhe bëhet një salcë më vete për një makaron. Është perfekt, shkon shumë. Ja, po ju tregoj se si mund të zgjidhni juve lojet ndryshme garofalo, i keni këtu në shportën tonë. Garofalo janë italiane, është produkt italian, 100% italian. Është ndër më të mirët, ndër emrat e pastave. Ndaj ndalem her pas here kur kemi pikërisht këto produkte në shportën tonë, të cilat janë nga kompania të Uta të sjella në Shqipëri. Dhe kalojmë tek momenti tjetër i recetës, hedhim kremin e kosit. Bravo, ra temperaturë tani. Mhm. Sa kremoze dhe mirë del. Prit, prit, s'ka përfunduar. Kur të përfundoj, flasim bashkë. Ku ka për dy persona? Po. Nëse ju doni të gatuani për 4, dy fishoheni këtë sasi dhe jeni në rregull. Perfekt. Tani, në temperaturë të ulët, vendosim kapakun edhe lëmë një çik. 5 minuta. Pas 5 minutave do të hedhim, nëse nuk e preferon ndonjëri nga ju rigonin, mos ja hedhi. Nuk është kusht. Sa na kapin këto tregishtat, pak fare rigoni, jo që të na dominoj aroma e rigonit. Po se në fakt është edhe dafina, kështu që ajo do ketë dominancë tek receta. Jo, të gjitha janë nga pak. Po. Dhe do të hedhim dhe parmigjanin, edhe një kapak tjetër për 3 minuta, dhe shkoj mjaftushme edhe për mishin e pulës, edhe për brokolin që të gatuhet ashtu. Brokolin nuk duhet jetë shumë i zbutur, po tjetë pak al dente. Kjo ishte receta e parë. Ne i kemi mbritur në fund të minutazhit. Kemi mbrit në fundu? Për recetën e parë, po. Atëhere ja. Mua do më duhet. Ta tregojmë edhe pjesën e djathit që ta memorizojnë më mirë. Ska problem, se unë luj pas taj me temperaturën, jam e ngeshme. Mirë. Sa të bëhet bisit e dhia. Kemi plot. Ja. Kaq. Do të hedhë dhe djathin. A, sa mirë bëhet kështu. Dhe këtu përfundon e gjitha. Ani kjo vetëm do zjej në terezina vetë. Do filloj të bëhet si qam qakiz. Super. Shije fantastike, recet 15 minuta gati. Po. Ka ishtë thjeshtë. Shkojmë tani tek ofertat e BCTV-s, momenti i blerjeve dhe më pas rikthehemi për recetën e dytë. Mos u largoni nga Reze Dielli.